Lëndimet e kërdhokullës janë mjaft të zakonshme, veçanërisht tek sportistët, personat që bëjnë aktivitet fizik intensiv dhe tek të moshuarit për shkak të degradimit të indeve. Disa nga lëndimet më zakonshme të kërdhokullës përfshin impingjimin femoro-acetabular, dëmtimet e labrumit, frakturat e femurit, osteoartriti, dëmtimet traumatike e të tjera. Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit të Kosovës. Atroskopia është një procedurë kirurgjikale minimale invazive që përdoret për të diagnostikuar dhe trajtuar probleme të ndryshme brenda kërdhokullës. Kjo procedurë është e preferuar për shkak të rikuperimit më të shpejt, dhimbjes më të vogël postoperative dhe prerjeve të vogla, duke bërë të mundur që pacientët të rifillojnë aktivitetet normale më shpejt. Doktor Kushtrim Greza, ortoped, do t'jetë me ne në këtë emision për të biseduar më gjithësisht rreth kësaj teme. Atroskopia është një alternativë efektive për trajtimin e një gamë të gjerë të dëmtimeve dhe sëmundjeve të kërdhokullës, veçanërisht për pacientë që ka nevojë për një trajtim më pak invaziv. Artroskopia është një metodë e cila është me premje të vogël në të cilën ti e realizon kirurgjinë jo përmes metodës tradicionale të hapur, por vetëm përmes disa premjeve të vogla në të cilët futet kamera si dhe instrumentet dhe për të cilën e rregullon problemin cilën e ka pacienti. Tash artroskopia ka filluar të zhvillohet sidomos 10 ose 20 vitet e fundit për secilën nyje, fillimisht ka filluar për nyjen e gjunit, pastaj ka vazhduar për artroskopia e brylit, kërdhokullës, nyjes talokrale e tjerë. Qëllimi është që mos më hap nyja komplet, që mundet më sjell deri te infeksioni ose tek dëmtimi i arterëve ose nervave, po përmes disa premjeve të vogla, të cilat e ulin këtë mundësinë për komplikime kirurgjike, të realizohet operimi dhe të trajtohet problemi. Ndërsa specifikisht për kirurgjinë e kërdhokullës është një procedurë e cila është zhvilluar sidomos vitet e fundit, zakonisht është një procedurë e cila trajton problemet e moshave të reja të personat të cilet kanë probleme me kërdhokull. Këtu përfshin impingjimenti femoroacetabular, i cili nuk është shumë i shpesht edhe shumë pak njerëz dinë për to, po ata të cilet janë prekun zakonisht vinë një kohë shumë e gjatë për marrë deri te diagnoza dhe nuk e dinë për metodën e trajtimit. Këtu të impingjimenti femoroacetabular kemi domethënë impingjimentin ose pothitjen e pjesës së qafës së femurit me acetabulumin, edhe pacientit gjatë ushtrimeve fizikale gjatë hypjes në kerë, e kështu me radhë zakonisht përjeton dhimbje. Kjo është karakteristike sidomos të sportistat. Mirë po, artroskopia kërdhokullës është edhe të raste tjera, si për shembull sot që kene marrë realizu një artroskopi të kërdhokullës të një pacient i ri, 15 vjeçar ose 16, në cilin ka pas dislokim të kërdhokullës pas një aksidenti me motociklet, edhe këta shka trupa të lirë brenda në kërdhokullë. Në rastin konkret, jo të përdorim domethënë kirurgji të madhe që ta hapim nyjen komplet dhe ta rrezikojmë pacientin për komplikime kirurgjike, do të hyjmë vetëm me kamera, me disa premje të vogla që ta sanojmë problemin domethënë cilën e ka pacienti. Por në cilat raste përdoret atroskopia e kërdhokullës? Më së shpeshti është për impingjimentin femoroacetabular, do më thonë zakonisht të moshët e reja, të sportistat, si do mos të karatistat, për shembol, të judistat, por edhe të pacientat tjere futbolistat, basketbolistat. Kjo është më shpeshta, do më thonë ashtu që shë thashtë më herë, do më thonë femurit, qofa femurit, vjen kontakt me acetabulumin edhe pacientin gjatë ngritjes këmbës, gjatë aktivitetit sportiv, po edhe njëtën e përditshme, zhvillon dhimbje në pjesën e kërdhokullës. Mendohet që për shembull te rasti specifik pacienti për marrë një diagnozë kërkon 2 ose 3 vite për shkak se mendohet që është jo shpinda, jo ndonjë problem tjetër. Mirë po ka, domethënë edhe sëmundje tjera të cilat realizohet artroskopia kërdhokës, siç e thash domethënë edhe më herët, trupat e lirë nyje mund të më zhvillohet edhe tek infeksionet ose të ndonjë tumor, me anë të cilit domethënë na
e hesim problemin veç për mes premjeve të vogla. Sipas doktor Kushtrim Grezës, lëndimet e kërdhokullës të cilat kanë nevojë për intervenim ndodhin për disa arsye. Në shumicën e rasteve nuk dihet pse ndodh. Mendohet që është një proces i cili për shkak se pacienti gjatë procesit të rritjes në moshat e reja ka pas një lëndim të kërdhokullës, edhe pacientit është trajtu pas disa ditëve i ka kalu simptomat. Mirë po, është një farë plake e rritjes në cilën është të qafa, do më thonë, të koka e femurit, e cila lëviz pak, edhe forma kërdhokullës mandej nuk është e rregullt. Pacientat të cilët nuk kanë aktivitet fizikë dhe nuk mirën me sport, zakonisht nuk realizojnë, nuk kanë asnjë simptom klinike, nuk kanë dhimbje, por pacientët të cilët mirren me sport dhe kanë jetën aktive, sidomos për shkakun sot që shumica e njerëzve domethënë mirren me sport dhe mirren me aktivitet fizik, fillojnë me pas dhimbje për shkak të që dëshirojnë që me pas lëvizshmëri shumë të mëdha të kërdhokullave. Po arsye të tjera për shkakun ashtu që tash për shkakun infeksionin mund të mëçi infeksionet edhe të moshat e fëmijëve të cilat realizojnë me artroskopi, tumorët mundet me i prek gjitha moshat. Tash kohët e fundit ka filluar të përdoret artroskopia dhe të fazat e hershme të artrozës, që nënkupton edhe të ke pacientat e moshat të shtyra, se para 5 ose 10 viteve është mendu që vetëm moshat reja ja vlerë me bo artroskopi në kërdhokullës. Mirë po, vitet e fundit, do më thonë, sidomos në Amerikë, tash ka filluar edhe në Evropë, më zhvillua artroskopia kërdhokullës të aplikohet tek artrozat, po jo të stadet e vëndshme në cilat duhet protezë, po të stadet e reja, për arsye se mendohet që fillimisht i jep pacientit lirim nga dhimbja për një kohë të shkurtër, po ashtu edhe shtyn kohën e artrozës. Studimet, domethënë lidhen me këtë që mbo vitet e fundit kanë treguar që është mjaft e suksesshme, edhe po besoj që edhe ne kemi më filluar të aplikojmë këtë edhe në Kosovë. Në rast dëmtimi akut, artroskopia mund përdoret për të riparuar dëmtime të ndryshme, duke përfshirë këputjet e tendineve dhe kërcit, procedurë që përveç është më pak invazive, ka komplikime më pak dhe kryhet më shpejt se sa intervenimi klasik. Është procedurë mjaft komplekse, përkundër që është, domethënë që është me prerje të vogla, mirë po procedura në krahasim me artroskopinë e gjunit ose të krahut, zgjat diku rreth 30% më gjatë, që nënkupton pozicionimin e pacientit, anestezionin, pastaj edhe realizimin e operimit. Si procedurë në total mund të zgjat 1 orë e gjysë deri në 2, në disa raste mund të zgjat edhe 3 deri në 4 orë. Mirë po kjo nuk do të thotë që është veç koha operimit, po kjo kohë llogaritet prej momentit që vjen pacienti në sallë, domethënë që nuk kupton fillimisht pozicionimin e pacientit, anestezioni, i cili zakonisht realizohet me anestezion të përgjithshëm, dhe krye procedurës, mandej edhe zgjimi i pacientit, gjitha këto hin kohë operative që zot domethënë 3 deri në 4 orë. Cilat janë përfitimet e artroskopisë. Artroskopia ka më pak trauma dhe dëmtim të indeve krahasuar me kirurgjinë tradicionale. Ko më të shkurtër rikuperimi, komplikime më të pakta dhe më pak dhimbje pas operacionit dhe rikthim më të shpejt në aktivitete normale. Sipas doktor Grezës, koha e rehabilitimit tek pacientët është 4-6 javë.
koha rekuperimit është 4 deri në 6 javë. Domethënë pacienti duhet të ecë me paterica. Zakonisht pacienti nuk ka dhimbje, po gjithsesi rekomandohet me paterica që vendi i operimit domethënë të mos shkaktojë ndonjë lëndim më të madh ose të mos rrëzohet pacienti. Mirëpo gjatë kësaj kohe pacienti mund të kryejë nevojë lëvizjen për nevojat e veta, mund të ecë, të dalë, vetëm duhet me pas kujdes që mos mirret me aktivitet fizik, sidomos në 6 javë të para. Pas 3 muajve zakonisht pacientat, domethënë gjatë kësaj kohe të rekuperimit, pacienti fillon me njëherë me terapi fizikale. Kur kryen 6 javë, pastaj pacienti domethënë fillon në aktivitet fizik më kthy gradual, fillimisht me vrapim ose me biciklet, mandej mas 3 muaj ose 6 muaj në sportet e kontaktit. Rehabilitimi të këta pacient pas operacionit fillon qysh në ditën e parë në ambientet spitalore. Ja fillojmë me ushtrimet të thjeshta për përmirësimin e qarkullimit të gjakut, pastaj me ushtrime pasive, me ushtrime aktive të ndihmuara për përmirësimin e lëvizshmërisë dhe me ushtrime për forcë të muskulaturës në atë. Ushtrime me pesha të rënda, gjithashtu me disa pozicione, për shembull fleksioni mbi 90 dhe të shkallë të kërdukullës nuk duhet me qenë, gjithashtu edhe rotacioni i brendë shumë, sepse kemi rrezik shmëri të dislokimit të kërdukullës. Gjatë rehabilitimit, jo çdo aktivitet fizik lejohet. Për shembull pacientët që kërkojnë trajtim, po flasim për impingjimentin farmakostabullar që është pacienta sportista. Për shembull pacienti realisht është ardhur për operim për shkak se s'ka mujt me realizu aktivitetin sportiv që ka dashur, do të thonë me realizu. Për më kthy deri nivelin me kthy kët barrierë, do të thonë mas me pas dhimbje, zakonisht kërkohen 6 muaj deri në 9 muaj. Mirë po, koha rehabilitimit është, çysh thua edhe më herët, fillimisht pacienti ecë me paterica, do të mundet me shku në banjo, mundet me dal, me hec, po jo në distanca të gjata. Kur bën 6 javë mundet me hec komplet pa paterica, pa asnjë mbështetje. Nëse mas 6 javë fillon terapia fizikale, zakonisht 3 muaj fillon vrapimi dhe bicikleta, ndërsa 6 muaj deri 9 muaj fillon mas ndej sportet të kontaktit dhe llogaritet që koha kur pacienti, domethënë llogaritet i shëruar prej operimit edhe mund të realizoj aktivitetet fizike të cilat nuk ka mujtë të realizoj para operimit. Si pas doktor Ushtrim Krejzës, janë disa pacientë të cilët përjashtohen nga intervenimi me atroskop. Zakonisht, për shembull, pacientët të cilët kanë patologji të, për shembull, frakturat, nuk mund të realizohen përmes artroskopisë. Janë disa qendra të cilat i realizojnë, po ende studimet nuk kanë treguar që janë efektive, domethënë zakonisht trajtohen me metodë të hapur. Frakturat në kuptimin e fiksimit, për shembull kur e them kërdhokullën, domethënë çafën e femurit të sa stabullimi nuk mundet. Po në rast për shembull kur ka frakturë dhe ka trupat lirë nyje, si rasti sodet mundet me trajtuar me artroskop që mohek trupat e lirë. Mandej janë raste të cilat kur ka pacient infeksion lëkuror në vendin kur mendohet se të bëhet artroskopia, atëherë nuk lejohet, si dhe tumorët e mëdha që kërkojnë trajtim operativ, domethënë metodën klasike që është e hapur. E atroskopia në vendin tonë ka nisë të aplikohet dhe pacientët tanë më nuk kanë nevojë të dalin jashtë vendit për të trajtuar. Se me drejtime të tjera, ortopedia me të vërtet ka pas një zhvillim të madhë, sidomos 5-10 vitet e fundit. Fatkesisht deri para 10 viteve, nëse ende vazhdojmë për një trend më të vogël, shumica pacientëve është dashur me kërku drejtim jashtë vendit. Por çysh tregojnë edhe moshat e vjetra, edhe para luftës, domethënë pacientat, një pjesë e madhe pacientëve referu për Serbi ose për Kroaci ose për Sloveni. Tash kemi një trend rëmje të pacientëve që dalin jashtë vendit, përveç atyre që nuk janë të informuar që shumica procedurave kryhen në Kosovë. Edhe po mendoj që mrena kësaj dekade shumica pacientëve, po thoj se këtë pacientët kanë me gjithë zgjidhjen në Kosovë për çdo trajtim ortopedik. Kjo veç është duke u realizu, për shkak artroskopia kërdhokullës, nëse flasim në rasin konkret që ne po bisedojmë, është një procedurë e cila nuk realizohet për shembull në Shqipëri, në Malzi, në Maqedoni.
Kjo realizohet për shembull vetëm dy kirurga në Serbi. Do të thonë kjo është një fushë në cilën na për shembull si vend mundem të realizojmë këto edhe jena përpara disa vendeve të rajonit. Po kanë filluar tash edhe artroskopitë e brylit edhe janë disa procedura të tjera, të cilat realisht, që shtregojnë kolegë tjerë, për shembull edhe në Shqipëri ose në Malzi ose në Maqedoni, ende nuk realizohen. Kretë ajo që është tash lufta jonë, është që pacientat me informu, fillimisht që këto janë procedurat të cilat realizohen në Kosovë, po gjithashtu edhe kolegë tonë, që përmes kongreseve lokale që i organizojmë të tregojmë procedurat tona edhe punën tonë që na realizojmë, që me ditë që të filloj referimi pacientave mrenda për mrenda vendit për procedurat të cilat janë shumë specifike, për shumë si në rrasin të artroskopia kërdokullës. Cilat ka nevoj për artroskopit kërdokullës, mundën edhe mësë me bo artroskopi në kërdokullës. Njëjtë si për shumë pacientat para 10 vite ose 20 vite që kanë thuj komen, mundën mësë me dosht operacion. Ajo kretë në regull është në bazë përvojave të në dhe zgjedhje të në mirë, po artroskopia kërdokullës është një metode sigurt, po thoi se sigurt, se në mjekësi nuk është gjithçka sigurt, e cila realizohet mënyrë të sigurt në Kosovë dhe në vendin tonë. Ata të cilët dëshirojnë me pas artroskopit kërdokullës, ne mundemi ju afru njëjtën kualitet shërbimit që është mundemi ju afru për shembull në disa vende tjera zhvilluese si për shembull Zvicra, Gjermania. Nëse ata dëshirojnë që ta trajtojnë problemin e tyre, se zakonisht nuk është shumë i madh, por dëshirojnë të arrijnë sidomos sportistat nivelin e lartë të aktivitet fizik, atëherë ne mundemi ju afru zgjidhje, edhe na këtu për çdo pasardhësi që mund ta kemi.